Kanë shpërtuar për mrekulli katër anëtarët e një familje në fshatin Zemen të Lezhës, pasi banesa e tyre u godit nga një shkëmb që u shkëput nga mali. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së premtes, teksa gjithë zona ishte përfshirë nga rreshje të dendura shiu. Shkëmbi goditi pjesën lindore të banesës, duke e dëmtuar plotësisht sallonin. Krye familjari Gjon Dida dhe bashortja tregojnë frikën e përjetuar në ato momente, që fatmirësisht nuk pati pasoja në njerëz. Kaloi këtë veni, thoshë se ra tërmeti, unë i bërtejt e robët, thoshë dilni jashtë, sepse ra thoshë tërmet. Edhe kur vëj, që, vëj mren, i ra kjo. Ka që ka kënë punë, sekonda shë, gruja për fat ka shtu këtë, se gruja ka kënë punë 10 minutë, ashtë poshë gurit. Ka hek dhe jakë, shumë, gruja mas dhejse dhe edhe ka shtu. Të hek gurit të do mëno se të hekim pak. Kur vjen djali thotë nën, ku janë gazi, ku kjo, nën ngurtë të anë, thotë. Ende asnjë nga përfaqësuesit vendor nuk kanë shkuar për të parë dëmet e shkaktuara, ndërsa familja Dida apelon për ndihmë. Ata thonë se jetojnë në kushte të vështira ekonomike dhe nuk kanë mundësi financiare për të riparuar banesën e dëmtuar.